Tronditet qyteti Fierit, buri hidhet nga kati 5 i pallatit, humbi jetën në vend. Një ngjarje rënd ka tronditur qytetin e Fierit ditën e sotme, ku një 60 vjeçar është hedhur nga kati 5 i një pallati dhe ka ndëruar jetë në vend. Policia bën me dije se viktima është NK, ndërkohë që po punohet për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Rreth orës 6:15 në lagjen konferenca e Pezës në Fier, është vetëhedhur nga kati 5 i pallatit dhe ka ndëruar jetë shtetasi NK 60 vjeç. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes, njofton policia.